SBA dhe Izraeli kanë diskutuar mundësinë e një administrate të përkohshme amerikane në Gaza. Shtetet Bashkuara dhe Izraeli kanë zhvilluar bisedimet në nivelit të lartë për mundësinë që Shtetet e Bashkuara të udhëheqin një administratë të përkohshme në rripin e Gazës, pas përfundimit të luftës, raportojnë 5 burime të njohura për çështjen. Sipas Reuters, diskutimet janë përqendruar rreth një qeverie kalimtare të drejtuar nga një zyrtar amerikan që do të kishte për detyrë menaxhimin e Gazës deri në militarizimin e stabilizimin e saj. Nuk ka afat përcaktuar se sa do zgjaste kjo administratë, gjithçka do varet nga situata në terren. Burimet që folen në kushte anonimiteti për shkak se nuk ishin të autorizuara të flasin publikisht për negociatat e krahasuan këtë propozim me autoritetin provisional të koalicionit në Irak të krijuar nga SBA në vitin 2003 pas rrëzimit Saddam Huseinit. Ky autoritet u përcaktua nga shumë irakenë si forcë pushtuese, dështoi në frenimin e kryengritjes dhe ja dorëzoi pushtetin qeveriet përkohshme irakiane në vitin 2004. Burimet thanë se në administratën e propozuar në Gazë do ftoheshin të merrin pjesë dhe shtete të tjera, por nuk u dhanë emra konkret. Sipas tyre, administrata do të përfshinte teknokrat palestinez, por do përjashtonte Hamasin, autoritetin palestinez që aktualisht ka autoritet kufizuar në bregun perëndimor. Hamasi që ka qeverisur Gazën nga viti 2007 shkaktoi luftën aktuale më 7 tetor 2023 kur militantët e tij sulmuan komunitetet izraelite në jug, duke vrarë 1200 persona, shumica civil duke rrëmbyer 251 të tjerë. Ende nuk është e qartë nëse mund të arrihet një marrëveshje për këtë propozim.